Në një nga resortet më të mira në Makresh, lagje e mbyllur, koncept i hatashëm i ndërtuar në një nga zonat më të mira të Makreshit, i rrethuar me bjeshkë, me pamje panoramike nga secila vilë. E në këtë kompleks magjeps, ne e kemi një vilë për shitje në gjendje ndërtim i vrazhdë. Ne edhe ua finalizoj, mirë po, nëse ti dëshiron me e kap çmimin, të cilën jemi duke ofru me një çmim tejet volitshëm, e ke mundësin me e ble vilë identike, si kur këto që janë të finalizuar. I ka 6 ari tokë, 220 metër katror hapësirë banimi, vjen në gjendje të vrazhdë, mirë po, ne si që ua treguam, mund edhe t'ua finalizojmë. Shkojmë e shohim se për cilën vilë bëhet fjalë. Kjo është vila të cilën ne jemi duke u shitur në këtë gjendje që ju jeni duke e pa, me çmim tejet të volitshëm. Është ndërtune, si që tregova, në parcelën prej 6 ari, përdhes e kemi qëndrimin ditor me galeri dhe një banjo, në katin sipër i kemi dy dhoma gjumit dhe verandën me pamje shumë të bukur nga bjeshkët e Novobërdës. Qasje keni edhe nga rruga poshtë, ku është rruga kryesore e lagjes, dhe anën sipër. Na kontaktoni!